Nga data 5 pril 2024, tre bashki që furnizohen me uj nga ndërmarja e ujësilësit e lejës, do të kënë shmime të rritura të furnizimit me uj për familjarët. Një vendimi fundit i entit regulator të ujt i publikuar së fundmi në fletoren zyrtare, para shikon që të shmimi ujt për të gjitha njësit që bëjmë pjes në këtë ndërmarje, të jeti rishikuar dhe të mbetet në fuqi deri në fund të vitit 2025. Aktualisht, qytetarët e njësis e lejës paguajnë sot 58 lek për meter kub për ujn, teksa anti-regulatori ujt ka vendosur që qmimi i rritë jetë 65 lek për metër kub, pra gati 12% më shumë. Kategoria e vetë me ku është rishikuar në rritje e qmimi është ajo e familjarve, ndërko që për institucionet publike dhe bizneset, anti-regulatori ujt ka lënë fuqi tarifat të egzistuese, edhe pse nga ana e ndërmarjes në aplikimin për qmimet, ishte kërkuar rishikimi këtyre qmimeve. Më shumë do të paguajnë edhe familjet e kurbinit që nga pesprili për gjdo metër kub uj, do të paguaj në 25 lek, nga 30 lek për metër kub që është aktualisht, duke vësuar një rritje me 50% për klientet publik, pra institucionet dhe bizneset, enti regulatori ujt ka lënë në fuqit tarifat eksistuese. Edhe për mirë ditën, ku përfshie në rubiku dhe rësheni, enti regulatori ujt ka vendosur që familjarët të paguaj në gjdo meter kub uj me një tarif 25 lek, teksa tarifa aktuale është 30 lek, pra 50% më shumë. Teksa për furnizimin me ujë ka rritje vetëm për familjarët, vendimi i entit rregullator të, të ujit për ndërmarrjen e lezhës e sjell si rishikim në rritje nga 1 deri në 3 lek për metër kub për të gjitha kategoritë sa i takon shërbimit të kanalizimeve të ujit të ndotur.